Now I understand why people go to museums. Tani e kuptoj pse njerëzit shkojnë në muze. It looks like a cafe. Duket si një kafene. Look closer. Shiko më afër. 12 people sit beneath that light. 12 njerëz qëndrojnë ulur në atë dritë. One figure stands at the center. Një figurë qëndron në qendër, dressed in white, i veshur në të bardha. His hair falls to his shoulders. Flokët e tij i bien mbi shpatulla. Behind him, the door frame forms a cross. Pas tij, korniza e derës formon një kryq. Van Gogh hid the last supper in a cafe. Van Gogh fshehu darkën e fundit në një kafene. Now count the figures walking away on the left. Tani numëro figurat që largohen në të majt. One shadow leaves before the night ends. Një hije largohet para se të përfundojë nata. That is his Judas. Ky është Juda i tij. He couldn't find peace inside a church. Ai nuk mund të gjente paqe brenda një kishe. So he painted his own sacred world instead. Kështu që në vend të kësaj, ai pikturoi botën e tij të shenjtë. I have a terrible need of religion, then I go out to paint the stars. Vincent van Gogh. Kam një nevojë të tmerrshme për fe, atëherë dal jashtë për të pikturuar yjet. Vincent van Gogh. A cafe, një kafene, a starry sky, një qiell me yje. A confession, një rrëfim. Save this, ruaje këtë. You will see something new every time you look. Do të shohësh diçka të re çdo herë që shikon. Cafe Terrace at Night by Vincent van Gogh. Teraca e kafenes natën nga Vincent van Gogh. Interpretimi im I përmbajtjes. Kjo video shpalos një nga teoritë më magjepsëse të historisë së artit lidhur me kryeveprën e vitit 1888 të Vincent van Gogh, Teraca e kafenes natën, Cafe Terrace at Night. Kjo teori, e propozuar gjërësisht nga studiues të ndryshëm arti si Jared Baxter, sugjeron se kjo pikturë në dukje thjeshtë e jetës së natës në Arles është në të vërtetë një version I fshehur dhe inovativ I darkës së fundit të Leonardo da Vinci-t. Analiza dhe interpretimi I detajeve bazohet në këto pika kyçe. Simbolizmi I Jezusit dhe apostujve. Në qendër të kafenes ndodhet një figurë e veshur me të bardha shërbyesi, me flokë të gjatë që të kujton imazhin tradicional të Krishtit. Rreth tij dhe tavolinave janë pozicionuar saktësisht 12 persona I, të cilët përkojnë me numrin e 12 apostujve. Figura e Judas. Teoria vë në dukje një hije të errët ose një figurë që po largohet në anën e majtë pranë derës së errët. Kjo interpretohet si një përfaqësim I Judas duke u larguar nga mbledhja. Kryqi I fshehur. Drejt e pas figurës qendrore me të bardha, dritarja ose korniza e derës krijon një formë shumë të qartë kryqi, gjë që përforcon mesazhin fetar të fshehur në pikturë. Lidhja me jetën e Van Gogh. Përpara se të bëhej piktor, Vincent van Gogh ishte djali I një pastori protestant dhe kishte punuar vetë si predikues e misionar me pasion të madh. Edhe pse ai u largua nga kisha zyrtare dhe institucionet fetare dogmatike ku nuk gjeti dot paqe, letrat e tij tregojnë se ai kurrë nuk e humbi nevojën e thellë shpirtërore. Shprehja e tij e famshme, kam një nevojë të tmerrshme për fe, atëherë dal jashtë për të pikturuar yjet, tregon se për Van Gogh arti dhe natyra u kthye në kishën e tij të re. Ai e gjente të shenjtën të njerëzit e thjeshtë dhe të bukuria e botës reale, duke e kthyer një skenë të zakonshme kafeneje në një rrëfim të fshehur shpirtëror.